Paga minimale do të rritet për 1.667 denar neto, shumë kjo konform harmonizimit ligjor që bëhet në muajin mars. Kjo do të thotë se punëtorët në prill do të marrin pagën e rritur minimale në vlerë prej 26.046 denar. Sipas Ministrit të Ekonomisë Besar Durmishi, është bërë rritja e pagës minimale konform kritereve të konstatuara ligjore në ligjin për pagën minimale. Me këtë harmonizim, paga minimale e cila në vitin 2025 arriti në 36.037 denar në shumën bruto, për vitin 2026 do të jetë 38.507 denar bruto, përkatësisht 26.046 denar neto. Kjo paraqet rritje prej 2.470 denar në shumën bruto, përkatësisht 1.667 denar në vlerë neto krahasuar me vitin 2025. Kryeministri Mickoski pret që ky informacion të miratohet nesër në mbledhjen e qeverisë. Očekujem дека на следна владина седница утре или следната недела, мислам дека уште утре ќе биде да тоа го поминеме и како vlada. Pres që në mbledhjen e ardhshme të qeverisë të miratojmë si qeveri dhe pastaj natyrisht nga prilli të filloj pagesa sipas nivelit të pagës minimale për marsin. Pres që dialogu bipartit ndërmjet punëdhënësve dhe punëtorëve të vazhdojë dhe të intensifikohet në të ardhmen. Rritja për 1.667 denar e pagës minimale ishte shumë më pak nga kërkesa e lidhjes së sindikatave, e cila kërkonte pagë minimale 600 euro. Për këtë shkak, kryetari i lidhjes së sindikatave, Slobodan Trendafilov, braktisi seancën e sotme të Këshillit Ekonomik Social. Союзот на синдикатите на Македонија не може да биде соучесник. Lidhja e sindikatave nuk mund të bëhet bashkëpjesëmarrës në situatën që për punëtorët do të thotë që ato punëtorë të marrin pagë minimale 1.500 denar, kërkojmë pagë minimale 600 euro. Më vjen keq që bisedimet, debatet, analizat dhe takimet që i zhvilluam vitin e kaluar me kryesit e politikave nuk arritën të tregojnë nevojë reale për rritjen e pagave. Kreu i lidhjes së sindikatave paralajmëroi se gjatë marsit sërish do të ketë protesta të punëtorëve, duke pohuar se lufta e tyre për pagën minimale sërish do të zhvillohet në rrugë.